Заразените пациенти не соработуваат со лекарите и одбиваат да кажат со кого имале контакти. Според епидемиологот Лјулизме Бајрами, голем број од заразените стравуваат да откријат каде биле пред да се заразат и со кого остварили контакт. Додава дека ова уште повеќе го отежнува процесот на спречување на вирусот COVID-19. А то нук тргон реалт на тргон неве се куш ме цилит кам пас контакт, да ти зболјам кластери тира, да цилит мун të parandalojmë për hapjen. Nga cili qytet? Tani ka nga Qairi, ka nga Buteli, ka nga Sambegu Karën, nga Saraj. Radiologot Edmon Veseli vele dhe ka ako sakame dhe go spreqime koronavirusot, treba dhe imame megjusebna sorabotka so lekarite. Realisht problemi është që pacientet druajnë, që të bëjmë kontrolën të mjeku, të shkojnë të lembrojnë, apo dhe mbi gjitha të ruajnë edhe familjarët e tyre, sepse kjo është një mas parandalese për përhapjen e virusit të koronës. Zamenik Ministerot za Zdravstvo Arment Arslani veli dhe ka Makedonija e zemja so najmala stapka na smrtnost vo sporedba so Slovenija i Grcija. Jemi pas Slovenis, pas Grëqis, me numrin e mortalitetit, por kjo ndryshon në gjdo orë. Ajo që tek ne miret bris edhe post-mortum, tek pacientet dhe nga numri 119, sa kemi raste vdekje ne, 15 ose mbi 20 të këtyre rasteve të vdekjes, është marë bris post-mortum që në vendet tjera nuk bëhet e njëta. Првиот случај на COVID-19 во Македонија е регистриран на 26 февруари годинава. Иако бројот на заразени почна да опаѓа, сепак деновиве во нашата земја повторно е забележан пораст на пациентите кај кој е констатирано присуство на коронавирусот.